Nisma për mbjelljen e pemëve këtë herë është bashkuar dhe Raiffeisen Bank, duke mbjell 500 pemë pa anjë në rrugën dytësore përgjatë autostradës Tiranë-Kashar. Kryetari i bashkisë Erjon Velia e vlerësoi gatishmërinë që kompanitë apo supermarketet private tregojnë, duke kontribuar për të patur një qytet më të mirë. Në këtë ditë ideale kemi disa miq ideal që janë miqtan nga Raiffeisen që na kanë dhuruar 500 super pemë, pemë pa anjë, të cilat do që ndisin të gjithë rrugën dytësore të autostradës. Pra në një rrugë e cila konsumon një pjesë madhe të ndotjes. Për arsye punë të njerëzve që transportojnë madhra dhe që kanë gjithë bizneset në zonën Tiranë-Kashar. Dritori i përgjithshëm i Raiffeisen, Christian Kenukeris, u shpreh se kontributi për mjedisin do të vijojë. Ne dhëm kontributin ton në mbjelljen e 500 pemëve për gjatë autostradës, të cilat ndikojnë realisht në krijimin e hapsirave të gjelbra, dhe duam po ashtu që të vazhdojmë të japim kontributin ton të mëtejshëm në përmisimin e mjedisit. Falë krye bashkjakut kemi marë për sipër edhe angazhimin ton social, duke ndimuar një kohësisht edhe komunitetin. Kemi bashkëpunuar në mjaft projekte me bashkinë e Tiranës dhe do të vijojmë të japim këtë kontribut edhe në të ardhmen. Ndërkohë Erjon Velia i bëri thirrje qytetarëve, por edhe biznesve, që të bashkohen nismës për dhurimin e pemëve.